Komisioni i Ekonomisë pak vite më parë pati një debat shumë të gjatë me javë, muaj të tërë në lidhje me ligjin e lojrave të fatit, një ligj për të cilin unë edhe sot e kësaj dite jam në gjyq me kryeministrin e vendit. Zoti Braça atëherë shumë aktiv në diskutimet e tij, sigurisht që pati disa argumenta që këto nuk do të riktheheshin në asnjë formë, po mbyllej përfundimisht epoka e marrëdhënies së shqiptarëve me lojrat e fatit. U përdorën terma nga barderët e alkoolizuar që qëndrojnë dhe han të ardhurat e familjeve shqiptare, deri tek sigurisht terma që lidheshin me të ardhurat ekonomike që do i vinin shtesë buxhetit shtetit dhe që sot po hiknin nga buxheti i shtetit. Dhe unë për këtë çështje jam akoma në shkallën e dytë të gjykatës për të gjitha diskutimet që kam bërë në komisione atëhere për lojrat e fatit. Mbasi, ashtu si shtatë zoti Leska, i qeveria shqiptare e mbylli marrëdhënien e fundit, akuza konkrete që ne diskutuam në komision ishte, po mbyllen lojrat e fatit dhe po mbyllen të gjithë operatorët e vegjël 4600 në Mosgaboj për t'i përqëndruar këto në Pagduar. Në vitin 2013 ishin 800 kompani që ofronin lojra fati, në vitin 2015 kur ne diskutuam ligjin ishin mbi 4300. Pra pati një shpërthim të kompanive që ofronin lojrat e fatit. Ligji për lojrat e fatit, zonja Vjero, siç mund ta keni lexuar, është një nga 12 ligjet për të cilët ky Parlament i Shqipërisë akuzohet që e ka miratuar në mbështetje të interesave të grupeve të lojrave të fatit. Është një nga ligjet që thuhet që është kapje e shtetit, e cilëson Parlamentin, ato që kanë votuar këtë ligj në Parlament, ato që e kanë miratuar këtë ligj në Parlament, si të kapur nga bizneset e lojrave të fatit. Për para seancës, në vitin 2016-2016 në Mosgaboj, me kërkes të dy kolegëve socialist, u hoqën dy kërkesa kryesore. Dhe të dyja këto kërkesa kryesore u bën në interes të kompanive të lojrave të fatit. Këto dy kërkesa e ndryshuan thelbin e ligjit. Për korrektes, nuk po i përmend emrat e kolegëve, njëri prej cilit sot e kemi dhe ambasador. Të dy kolegët socialist bën propozime që e ndryshuan thelbin e ligjit. Sot ndodhemi përpara faktit kur qeveria shqiptare kthen ligjin dhe thotë fjalia kyç e gjithë ligjit nuk ka nevojë fare të lexojmë asgjë tjetër, është rikthimi i kategorisë së basteve sportive. Që do të thotë, pranohet dështimi me ligjin e lojrave të fatit dhe pranohet që në 6 vite kanë operuar bastet sportive. Pas ka dhe një shoqat bastet sportive, kur nuk lejohesh në fakt bastet sportive. Që sësi mund ekzistoj një shoqat për një aktivitet që nuk lejohet, mbyllja nga ana e qeveris, qoj për qëndrimi në pak kompanit më dhaja, që ju i keni konsultuar këtu për ligjen, qoj në informalitetin e lartë në lojrat e fatit, dhe qoj në eliminimin e gjithë këtyre pikave dhe operatorve të vegjël për ta përqendruar në këtë duar që juve keni konsultuar këtu. Zonja zëvendës ministre tha që ky ligj ka pasur një konsultim të gjatë. Në fakt, si thot dokumenti i qeverisë, kohëzgjatja e konsultimit publik ka qenë 20 ditë pune. Jeni ulur me grupet e interesit, nuk është konsultim. Ulja me kompanitë që do ofrojnë këtë shërbim nuk është konsultim. Është njësoj si bordi i naftës dhe bordi i ushqimeve. Jeni ulur me to e keni rënë dakord për çfarë duhet bini dakord me to. Sot rikthimin këtij ligji vendos një njollë tjetër mbi këtë parlament, së pari dhe së dyti rrezikun potencial të pastrimit të lojrave të fatit, që në pastrimin e parave është një nga tre sektorët potencial. Projekt ligji nuk na sqaron fare, un kam projekt ligjin e ri, të vjetrin, konsultimet, relacionin, raportin e ndikimit, të gjithë dokumentat që ju keni dorëzuar, njëkohësisht dhe ligjin për banka, sepse prek edhe ligjin për banka në këtë rast, dhe nuk sqaron asnjë vend sa kazino keni licencuar deri më sot, sa subjekte ka, sa janë subjektet që kanë resort kazino, sa ky ligj prek njëkohësisht dhe lotarinë kombëtare. Ky ligj prek njëkohësisht dhe elementet tjera të lojrave të fatit, të cilat përsëri nuk janë sqaruara këtu. Kolegu Leska i me drejtë përmendi pjesën e reklamimit të lojrave të fatit. Është e pakonceptueshme që këto lojra të jenë
të reklamuara në mediat elektronike. Është hequr termi media elektronike nga projekt ligje, që do të thotë kushdo që sot ka internet, ka një smartphone, kushdo që është në kontakt pavarësisht moshës, ndodhet përballë rrezikut potencial të basteve sportive online. Dhe çështja sociale është çështja morale që qeveria juaj e nisi këtë ligj në 2013. Ja e sigur që sot mbas 10 vitesh nuk ka asnjë çështje morale që ju mund të mbani. Faktën me këtë ligj, po mas një ligj tjetër. Po të faktën, kjo është arsyeja që erdhët dhe i that këtij parlamenti. Erdhët i that këtij parlamenti që po i hiqni nga shkolla, po i hiqni nga cepet e rrugëve dhe po ja vendosni sot para syve gjithë shqiptarëve, gjithë fëmijëve. Basket sportive online. Jeni konsultuar dhe me Federatën Shqiptare të Futbollit, që nuk e di se pse, sepse ato do marrin përfitimet në këtë rast, dhe që kompanitë që unë besoj që ju keni konsultuar, duhet të jenë kompanitë që kanë edhe licencën e kazinove, sepse kështu i bie, megjithëse nuk i keni përmendur se kush janë subjektet që janë licencuar për kazino ose për resort kazino në këtë projekt ligj. Ky projekt ligj ka edhe një hapësirë shumë të madhe përsa i përket interpretimit të taksave. Unë e dëgjova zëvendësministren, po do kisha nevojë që neve të ndaleshim tek analiza se si do të llogarisni ju fitimin. Lëvizni nga koncepti i tatimit mbi fitimi 50%, kaloni tek qarkullimi, kaloni tek të ardhurat, duke e komplikuar skemën, prekni legjislacionin që lidhet me bankat, sepse bankat që do të kenë lidhje me këtë aktivitet, do të licencohen nga Banka e Shqipërisë tashmë. Dhe prekni një kostisht dhe legislacionin që lidhet me agjensinë e mbikëqyrjes financiare duke krijuar një komitet licencimi tashmë që zëvendësohet nga kryeministra, nga zëvend kryeministra. Dhe janë tre ligje paralelisht që preken, dhe është rreziku potencial i pastrimit të parave, po ajo që është më e rëndësishmja, që e përmenda që në kryeterës, është dështimi i një betejë që qeveria i vuri ballin, që akuzoi dhe që sot po rikthehet pas. Për mua, rreziku më i madh që është bërë, nuk ka rëndësi se çfarë mendojmë ne këtu, jemi pro apo kundër lojrave të falit apo basteve sportive. Por rreziku më i madh këtu ishte që u mbyllën gjithë ato pikat dhe përqendruan në pak duar. Ky është kontrolli i tregut, ky është korrupsioni me ligj. Që me këtë ligj përsëri e sillni këtu në parlament. Unë shpresoj shumë që kolegët socialist të kenë të njëjtën pikpamje që kishin kur ne diskutuam së pari këtë ligj 2015-2016. Shpresoj shumë që ky komision të ketë mundësinë që të konsultohet me grupet e interesit reale, jo me këto që përfitojnë. Këto që jeni konsultuar ju për 20 ditë janë ato që përfitojnë. Nuk është ky konsultimi publik. Janë konsultime të cilat duhet të realizohen me grupet vulnerabël, me ato që preken, me ato që kanë varësi nga lojrat e fatit, se këtë detyrim moral morët kur e sollët ligjin. Nuk morët detyrimin për bizneset e mëdha, për kazinot, për licencat e resorteve. E morët detyrimin për familjet, e morët detyrimin për të hequr bastet sportive. Nga ana tjetër, në konsultimet publike, të cilat kanë qenë sporadike dhe jo të gjëra siç thot zëvendësministria, çdo mendim tjetër që ka qenë për çështje dytësore të basteve sportive ju e keni eliminuar dhe nuk jeni marrë. Ndërkohë që kur vjen puna, ligjin e keni ndryshuar, keni ndryprekur edhe lotarinë kombëtare, keni prekur edhe aspektet tjera të funksionimit ligjit, keni prekur edhe çështjen e publicitetit, keni prekur sigurisht edhe çështje që lidhen me mungesën e konkurrencës, pikërisht në subjektet që do aplikojnë. Sepse kriteret e parashikuara për licencë për bastet sportive janë të ngurta që i plotësojnë vetëm këto kazinot. Pra përsëri kemi një ngushtim tregu. Kemi një shqetësim që ne kemi diskutuar në këtë komision për shumë sektor. Një përqendrim tregu tek karburantet, një përqendrim ke sigurimet, një përqendrim tek ushqimet. Ke çdo lloj sektori ju sot keni vetëm një përqendrim në pak operator, në pak duar që ka limituar konkurencë dhe që e ka prishur komplet tregu në çdo sektor që keni prekur. Por shqetësimi për lojrat e fatit është shqetësim real, social. Nuk ka një analizë konkrete se sa është impakti që ka pasur mbyllja e lojrave të fatit atëherë, së pari, dhe së dyti nuk ka një analizë se si do të paguajnë këto kompani
të ardhura, se kush është Xhiro e parashikuar, unë ju dëgjova juve tani, po këto dhëna nuk janë të elaboruara në relacionin që është sjellë këtu në, në komision, është era parë që ne i dëgjojmë. As nuk ka një llogari që ju e nisët në 2015-ën, se sa do përfiton të buxheti shtetit, se si do shkonin këto, sa familje shqiptare prekeshin, dhe shumë elemente të tjerë, të cilët sot qartësisht ju po dështoni që t'ja paraqisni këtij komisioni. Dhe nuk duaj që të përmend asnjë nga çështjet e tjera teknike, sepse unë besoj që ne do kemi kohë për të diskutuar çështjet e tjera teknike në këtë komision, ashtu siç jam e sigurt që kryetari do të bëjë transparencë me grupet e tjera të interesit, do të bëjë transparencë edhe për komisionin e licencave, që në gjykimin tim është vendosur në mënyrë klienteliste, do të ketë funksionin që kishte bordi për përcaktimin e çmimit karburanteve dhe të ushqimeve, dhe shpresoj shumë që jam e sigurt që qeveria do vazhdojë në këtë drejtim, por shpresoj shumë që të paktën të hiqni dorë nga reklamimi në mediat elektronike për ta vendosur bastet sportive në sytë të gjithë fëmijëve dhe të gjithë shqiptarëve. Sporti është një gjë shumë e bukur, që shumë nga ne këtu e kanë pasion dhe kjo që po bëni këtu thjesht po e ndyni sportin duke futur duart në një biznes i cili edhe atë pasion që kanë shqiptarët me drejtë aty ku dalin mirë, jeni duke e prishur. Rikthimi i basteve dhe fillimi i prezantimit ligjit me termin që ju e nisët këtu, ashtu si shprezentohet në relacion, rikthimi i basteve tregon dështimin e reformës. Njësër çështje të tjera, unë rezervoj të drejtën edhe teknike dhe në përmbajtje që ti diskutojmë gjatë mbledhjeve të komisioneve që shpresoj do të kemi kohë.